Përshëndetje një, sot është dita ime. Është dita që unë do kënaqem sot se do thot 24 orë po. O zot po e urrej këtë video që tani për zotin edhe i tashandit e kam me frikë tani së këtë video. Nisë me erë jersit, që tani që nga kjo moment dhe më thamë, njerësit do gatim gjesin, do i tregojmë gjitha avash avash. Do nisim nga me e para, prita të tregoj dhe unë fyturën time që jam me rrupa gjumi, priti lëshoj do vlogën. Ma po kamë, ja ku është dhe jersi. Ja ku jam me unë e traumatizuar. Qa do nisë, është do dalim pijem kafe? Jo, më gjesë. Do të bësh më do të bëjmë gjithë, po s'kemi gjë. Jo, do të bësh, nuk do të bësh gjë. Po s'kemi gjë në shtëpi, duhet të dalim të blejmë. Mi të dalim të blejmë, do shohim. Çfarë do veshum? Ja, se do shoh çfarë do vesh, ja, se do ja tregojmë tani. Ja, se më veshë. Kjo është veshja e Ersit. Por nuk e di pse. A ka bërë shumë bukur me atë, me atë këmishën e kapur ashtu dhe do ta lëshoj atë atë. Do ta lëshoj? Po, do ta lëshosh. Mirë, po plera, është bravo. Luçi, hajde Ruco, shive se është vesh mami. Hajde Ruco, hajde psh, hajde. Hajde më Ruco, hajde më Ruco. Shuta në. Hajde më dashuri. Ku është Ruco? Shuta në. Po ashtu, e kështu një gjatë. Po, je shumë bukur. Ka kopsi të dherë në fund, më të një shumë mirë. Jo, jo, shumë mirë, ashtu e kështë rëgullu shumë bukur më rëta. Ashtu, kështë dalë zarë fare. Ashtu, kështu je shumë mirë, bravo. Të shikë shu dhe ikim, na dhe plera, sa nësa arro dhe i gjo. Po, ndi po plera të plakë. I ke kapë bravo. O, rrëtë, përshëndetje cikë të halë. Shiko, tu a shpegoj se ca dhe tyra i bën andi. Për shemë, kur andi dalim, ne andi flakë gjithë mom plera. Që shë të tajave. Qa do pëjën andi? Të kosh e ditë. Edhe këtë këmë shën të shumë të. Shëta burë në gjakë shumë. Ekshte bu shumë burë shparë plera. Unë i thash, vishë i këmisha, aja kapi kur doli zarë. Shive të një? Shumë të. Jo, që të bëja zgjomë, të bëja shtu, hajde. Ti me ka, po sa të bëja kafe. Jo, i lacake. Do në me bo me i le... Pim kafe që njëri. Do në me bërë të me i le... Që ka dhe e zi lacake? Jo, kuma nuk e njëf njërë se në vërë. Ja ka, po po jëmë. Jo, shtu, hajde. Ashtu ati, e shumë bukur. Po, je i sigur? Shumë i sigur. Dhe, o njërës. Nuk e që da. Hajde, ikë mërë. Apo ta marë. Jo, tjedi. Unë e di. Jo, se ti do knaqesh me telefon, është pa mirë pa telefon. Se ti unë e di që të telefonit, do më shofësh mu seri unë telefon. Mirë? Ti më shifë mu rri unë telefon. Nuk më të rri unë të telefon, jo? Një, o njës, me thënë drejtën. Edhe mu më vjezër, këshu si përzër. Edhe mu më vjezër me shuke lokalit, të pim kafe. Shu që njësi dhe kapjat e... Të elit? Po dhe kapjat e goglë, në këtu dhe të që bonë shpar. Edhe dhe i pim kafe, pas e ke marketit dhe alëshoj. Hajde, jeni shumë mirë e potër. Pa punë. Shikimi të kafja. Pa punë. Ka dhe një mirë, kam të një. Ta një, po, ta një diçka më mirë. Në vjetë djeli. Wow, zoti madhë, kush e di se do dalë unë në fund të kësaj videos. Kush e di që do kërkoj kë. Më duke dhe pas s'ka dorë më të rëndë se unë. Shqyrë të pak të në shetë djeli, s'ka shumë njerës të më shofin mua. Te lokali tani, te flutra. Fytyra që nuk i pëlqen vetëm di që është ulur. Ha, andi se unë duhet të them po, po ku dush ti? Po pra, do të ikim atje pas kusë. Ku do ikim? Okej, to. Çfarë thërë se e fika kamerën? Çfarë thërë? Ne pim kafe. Ti do të ke diellën do të vëhi atë. Atë do të pim shumë. Të ka ikurë? Jo, s'ma ka ikur fare. Tani sot është dita ime e posa dhe unë dhe shfrydzojnë maksimum për tongër, për pi, për shërgjë, për gjitha. Ma që do bëjmë si përfundim këtu apo do ikim? Jo, ti mirë, ja, ti mirë, ti mirë, ti e që një gjithë bëjë shumë mirë. Jam shumë mirë? Po. Okej. Ja, kur së është? Shumë pak i ka rarë djeli. Ja, ku jam se lumëtur jam, e lumëtur jam. Êshtë e lumëtur? Shumë e lumëtur jam. Dhe pak të më lata litja këtë këmishën dhe jo për mua, jo. E disi të vjen zorë pishk në krokal me mua është. Pa, më vjenë, me të ndajte më vjenë të mua zorë, shës ishte dhe shërësi. Më vjenë të mua zorë. Ma ndi për ndihem keqën dhe... Shë presin të pika marjet, marmi t'jap nej porosi. Po sa ndi të porosi si për mua, me sa duke. Erik të mandi që do marrë, si ka lohë? Më të më poshë kafe gjysëm, që do pish? Nuk e di që do të. Ha, që do pish? Merë, që dush. Nuk kafe të shkurëtër. Boj, qaj limoni, boj. Qaj të ngërot limoni, boj. Edhe kafe gjysëm për mu dhe ju pa kazë.
E mori me vërte kujtesi do pinat e që tonë të erë, si ozë, si vendoni. Ma se i liku! A, jë boj qevi, kë kafe, gjithë, do kafe gjithë, te ke pi kafe në shpis, ka kafe për një. Por në ti ma jep mua kapitin tate se mbje djeli. Ja. I njeri ashtu të bada. Ma se mbje djeli shumë. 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 Ma se mbje djeli E qaj ta ta pisha më të zetë, jo ta lesh të profe. Po, ande. Jemi... D'akord? Po. I përshëndesim që të shimire, po knaqin e fare, si da mosë. Unë përnaqin më shumë se ju. E kam emër në Ersi Ahmed Beja. Si është? Ersi Ahmed Beja, është kanalim, po. Ok, do të më. Ha, ande, falë. Jo qaj në timë. Jo, dhe i shëqerë, po stakë. Sa du një ujnëve. Po, bravo. Rafsh, rafsh. Falem dhe. Uj, pak. Bravo, përzirë. Sa her? Sa her. Tre, malas dhe regja. A, zë. Nuk e di pësaj që kërë. Vashdo. Po me. Po, si e dhe nuk është përzirë fara më nona. Falem. Bollë. Mjafto, po, bollë është. Bollë është. Ta një udi pak atë esenësë në qaj. Udi pak atë. Udi... Se ka bërë... Se ka bërë nëzë, ta është kishe më shirë për mua, po jo. E, më vërtet, po s'ka bërë në i skim këshuaj. Për ta shumë për pak. Ja, nëzë, ta është. Sa mirë kujtove për në. Përse vetak se më është me të to, taj. Udi, udi. Udi, dy sheqerë. Po, se pi sheqerë. Si se pi. Po, ti da e pish, ta. Ti sa da e pish. Sa... Do da që diabeti 7000. Nuk ka sot, edhe tjetër, se më sarra, bravo. O zdo të e të dhe shketi e tjetër ti? Ja, ja. Ja, shqe. Ja, Përzitër. Erë sërë duhe pi qajtë në rotë limoni, se me që frujnë pak të një, dhe sa shtora, shtora dhjetë edhe frujnë pak një flakë i fresë, këtë shu dhe nuk duqet më ftofe të erë si një nësë. Ah, s'ka ardhita, t'alë kur gela undor t'ate. Këte e pak qovi njëzë, që është, këte e pa hama. Pi, fresko pak. Freskojnë pak? Po, fresko pak. Po, nëse shumë në dzekë për zotin, për shtojnë që. Mamo, për zotin. Fresko pak, lëta. Nëse shumë në dzekë. Fresko atë kjo rrinë, fresko pak. Edhe pak, se s'pijem në vetë, apo pijem. A, shto bravo. Goca mos ngefshi në dorë të burrave, shikoni. Jo, do ngjelin goca se sa burr knaqen, a andi, sa burr i bëk andi. Ja tani çovën atë çuna sa burr i bëk. Pastaj lidh nuk bëra, shikoj sa sa kishin. Po, çoj flokë, çoj. Çoj flokë. Po ftofër se pa shaka se a është, se ftofër është. Po çajin ta pi bollë pi. Jo, si çajin. Çajin ta pi deri në fund. Bles sa A kishe e the mërën, kishe e ftop mërën? Jo, s'kishe e ftop. Kishe, kishe, a kishe pra se... Kishe se bërë ti? Po, kishe e ftop. Në shu që t'lutem pi e qajnë. Dhe mëse le shumë të ftofe, se zorim të. Hajde. Ja sa kam pi. Shtu knaq, për zotin e shtu knaq. Nuk e dje që ishte ka ish shumë burë kjo poja, poja që di. Pse tani? A pi që ujnë? A t'lutem, pi pak ujnë. Uje, ku ka ujme? Ashtë e tibi. Uje, ku ka ujme? Uma, atë pi pak apo jo? Jo, jo, petëm qaj më dago, qaj uje është. Tutë, e di shke... Tani kejën e kej kohë 3 sekunda ta pishë, dhe mra pia. Më vërte unë? Po, po, po. Jo më vërte, nuk bëmë shaka. Këte ja vazhë 2, më shumë dy të thymë, hajtë, jo shumë. Unë nuk të bëra kaj shumë të. O, nona, do rrë shumë dhe po. Andi, a mos rëndë shumë dorë të me, po të përta majtë me, për zotë të me. Go, go, jepi. A mos e shumë në zetë, për zotë në qera shumë e mbën. Poshtri, a jo. Po pje prapsi, pje se nuk do të rrë farë dhe shumë e zetë, do të rrë e barë, si po e ke la. Pje pak, ha, pje pak shpetë. Ma në se shëqeri, a më më shpetë, pje. A për zotë. Pje thash. Pje se më ka ardhë dita sot.
Po ndajme sot në mas video. A ti që kujtë patë nëse më këshuaj? Ja, ja. A më ndisa shumë e më të po më dikë të ti? Ja. Si me ndonë në njërës, po pa ja. A i meriton njërës të ti vakuj. Po të talë e shumë jo, më jem që kujtë. Ja, o, sile. Pi. Onde po ti tani po tallesh seriozisht? Sa më lagi çik sa më fres. Pi e thash. Po i thuaj seriozisht ti. Jo. Kam jo seriozisht, kam shumë seriozisht, kaq një. Ngel shanë dorë tat, mos arsh në dorë time për zotin. Jo mos arsh. Sa të kaloj orë 12 ta tregoj. Po tani do marr një shalqim. Ka dita bërë sinor, duket të dëngë unë pikat. Nga të ti më pizje dhe shenë që? Mirë, mirë, atë. Akë ma i më të matë, mëse do të më lodhë që shenë? Ja, mirë, mirë. Hmm? Ja. Se jo, halë. Halë me i tjetër, halë. I tjetër. Më ndi... Tjetër, halë. Zgjithi tjetër. Ma i tjetër? Po, zgjithi tjetër, se më ndrova me i njërë. Pa i ishte me i mirë, mos ishte me i kje, kore. Po, mirë. Këtë? Po, mirë, së lida ma shale. Më të këtë së gjokë. Ka ardhë dita, përzo. E, së pak. Ma, djathas, dhe qështë dhe në majtas. Garko pak, hajde. Qa kje, ty shalë, qike? Po, ande, e qa, gjithë të kilo, dhe shumë së shumë gjetë, ishte 8 kilo. O, pritë sa arru mi gjokë, ma pak shalë qinë mu? Qa arru, dhe? Hapa të. Hape këmishën, hape. Mështë rezi një gja shumë bukur është. Shëta burë i kështë e kapë? Një gja i kështë se... Në dhe në, të shedhe këtë, urdha. O, së që qa vejë që ka. O, ndi, për s'kam të kata në baj, o, ndi, se kam gjithë këtë qëshi, i këtë shumë në lotë. Kapë. O, mësë për mbaj gjithë këto, tani. Da kapësh? Po, apo jo? Po, lecake. Ti një lecake, po se kape, ka të lënë se ka rru një bidon këtu. Hale. Po, bishë në dorë, në mështë. Së kam bërtar në dorë të adë, jo. Në mështë. Tani dhe ikim dhejmë buka dhe vezë dhe mëgjesi jo në është. Jo, në mështë i do të qoj këtë. Mëgjesi është si ti, mos më bëzë dhe të i dhonë si për të ngarkojnë me dhonë si për te edhe të në qoshtë gjithë në shpi. Ke këto, dhe ikim të blejmë vez, buk, edhe të bëjmë avokado më mëgjes me vez. Na mbaj, na mbajte, mbajte 2 minuta, na se kuputa. A shef qërë se në bësh përloj, në bësh përloj. I fola 2 minuta me fjallë të ashpra, ja, kërtop, direkt, se diskutoj më. Një për njërë, se direkt urdhër e pëshirë. Po normalisht më pëse unë dhe imbaj ato të këpute, mi imbaj ta 2 minuta. Ka bo me ile, në qëtë njës, në qëtë. Mi jep se imbaj, unë vetëm ti mos thua që kam bo me ile, mi jep. Po, po, ti imbaj të ti, në asë një kilometrë s'kemi e cu, qënë kënë, asë një metrë. Po, da, po, nuk ersi. Imbaj aty. Dhe jabra njës kjo është avogado që zgjohë dhe i ersi. Po, për avogado ju kam të një jam mirë shpër të zjedër. Tu ke nga pak gjak, apo jo? Po, ti bëj vesët e mira. Edhe të bëjmë, ti bëj vesët e mira për mu. Edhe ne do bëjmë avogado me vesë që është në gjesi ime prefer. Unë ndesha vesët të këtek. Nuk du në bashkohen ato. Nuk do të bashkohen vesën? Që bashkohen ato jo dhe ti. Ta e thire këtë tjetër në shtime? Jo, jo, jo. Jo. Vesët e bëjmë shumë, do shëtë këtek, shumë bukur. Më falem, dhe. Ti jetim krip njërës. Kjo është krip, nuk e dija kini krip në shpi. Jedhëm krip. Po pak për i gonë? Nuk kemi, nuk kemi. Si s'kemi i gonë? Kemi, pra? Kemi e bleva, kur isha në tepelen. Jedhëm. Paske... Je dakor, shef? Special. E atë është të vëllon e procedurën e kynë e urtë limon, krip edhe piper i zimë nga bëj. I hodhëm limon avokados, edhe ta njerë që të jetë edhe krip, pasë dhe është tyti edhe... Po patët piper edhe vaj ullirë i hidhe. Po, hidhe një s'ka dyshim edhe gjova një ankes ka erë si që... Po, më dhe më koka, thasë, po pi kafe. Sa të plasi koka o dakë.
A vrë se do e pi kafën të një, ndë e bëjtë të qërë një. Ska, kafa si gjo, shqipi vezë të burë. Kje e kje me një të se përmë të të në shpisë. Një, një të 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 Po, du pak të angull të do me fetra, shu pa. Me fetra, jo? Ta qëroj lëkur, jo? Jo, mëse qëra. Ka vitamina lëkura. Ja, shëtëroj të zi balen. Ta një direkt, ta një masaj për të. Je dakord? Jem dakord. Vendosun, në ma që po. Shiso shumë krebi bura. Të janë zi fare. Ja, shëtëroj të ka marrë pozicion o sot i men. A di masajë ndë? A di masajë? Po, masajë. Më qaj që t'lu dhe vërdo. Një qësa shumë krebi ka me eduar. A di të rishë një orë dhe, po? Po, andi, ta shumë është di si e bo. Vërdo pak t'lu dhe me dy dure me një. Po, ja t'fikë. Regoj gotave, të qëmën atë e mjaftë. Të fikë kam. Sa minuta, andi? Ora është gjysë, ja, ja, 20 minuta. Ja, 20 minuta, o kur syet 10 minuta. Pritë të shofë si i kanë flokët. Shumë buri ke flokët, dhe tani Andi bëri 20 minuta masaj, si unë djeve. Së kisha si e filmoja. Si kohra mogës, tani të lutëm, i vazhdo me procedurë në urdi. Qesht? Maska. Apo jo? Do vësh maska ti, s'ke turpti, bënd shunat maska? Qa ka për turpë, për veje maska të lutëm. E dhe ta bëjnë me rollerin? Qa shë rëzori? Ajo, gjë e shile, shë e bësho. E dhe mate? Pa, normalisht. Ta një direkt. Jam maska që po qoj dëmë të Andi, e Garnjes. E një pik një euro e kam bjerë, po ishi shumë të mira. Këto se për mëra këtë tre, dy i kam përdurë, kjo është treta, dhe tja qoj dëmë të Andi. Më vjen shumë kesh maskë që do vështë Andi, po s'kam tjetër në një në barume. Do vishke në dja jo. Së bërë dhe maskë. Që këshu trajtojnë njërë burrat, Andi, shikon si tha e ka vënë njërë një note, e? Andi, duen trajtojnë njërë burrat në dhjeni të vlerësuar ju, se për aqë buani. Kjo është, ta më prash, në aqënë në pak, në aqënë në shumë pak. Kërësa ne, vala, i posë mbleve i qanë të gjesi, da nisim që aty. Ose të zara me, po dhe ishë. Një drejk romantike, ju të shkretet me i zupë shpik në gjën, ju duke duke një të blërës e uarë. Për sa të të marrën këtë? 30 minuta. Pojdo me këtë lotërën që po shikojnë që parë që... Po më ngrejt tuk i goja, avur, pëse më të vëngë shumë? Po nuk në gjitet pra në mje këra. Po më t'i ngreje. Ha, po ku t'a ngre? Më mjekë shumë. Mjekë shumë, mjekë shumë. Shko si nuk i njitët e mjekra, i njitët e faqet, për nuk i njitët e mjekra. E do, me këtë apo me këtë, kur shtë njërë më interesante? Pse, ma do rrurë, zë duhet me i. Kjo është kështu. Ma rrurë, ma rrurë. Kur se rrurë? Bo të njëse, ngrej ka mire, bo shu. Kur se rrurë, është kështu. Bo me të dyja, në kemi kohë, për këtë. Nuk thuj që nuk thuj, ja. Bjerë, të regalër copë, sa të keshët. Dhe ja, Andi po bënd trajtimin e ti, rullën, siguroni gjithmonë që ti jepni për larti. Qa tani, se më mërdrove? Iqe. Po iqe vetë me dy duar kape. A, dhe ta përsëris prave? Iqe prave? Jo, më falë, e rrë. Afro i qikë. Së ti ndi është tani? Fresh. Fresh, ti e gjithë krem? Po, jo, a thesë ndi është, apo nuk thesë e shtyrë. Së mërdesh. Ta pastroj një qik. Jo, pasan bërë këtë flokët. Po. Qa thyrë? Ka një shërbim tjetër, apo s'ka, ka ishë? Ka, do sërrum. Ky është sërrumi. Për qa është? Për fityrën. Për rrudat. Rrudat vegan? Jo, andje është tjetër për fityrën. Ja, nuk e duja. Nuk pëshinë. Talit thajt vetëm. Ta të bëjt qik me këtë, masaj me këtë. Pa, po në që masaje. Ha, të për. A, të ka ardhur dita. Je, këshu pëtë masaje. Në trash. E shë këshu me krem karamella, ndo si krem, pas të qërije, që shë ke qëfti. Pa. Duke që fëse është dita jo, të.
shkoni si po fillon të trashet. Tani është ai procesi që ju duhet i rrini mi kokë se mos zë. Duke qenë se ne nuk bëjmë mëmbëlsira, kanë ngellur biskotat e pudingu të andi qëtë, të cheesecake-u të andi qëtë të bidu. Edhe për i hedhim ca biskota, zupës, po. E do me shumë biskota për më ka? Një, e sigur. Po. Ti e një? Se disa biskota do kjo po thjesht me tregu që sa të jam mund një ati. Nuk e kam një disa biskota do. Thjesht me thonë që bëhet e që thamë. Dhe tani do hedhim pudingun që kapën një njërë të që ta u dhe se kjo ja ta qashe jore u dhe sakt. Tjot me. Ndërko, unë po bëj pudingun, se shef Andi i ku të flej gjumë dhe tha, kur të zjojmë tat, kesh bë zupat, ke bë drekën, gjitha, në gjuat ju, më gjoni mua mos i thoni kur burrit po gjithë ditën. Dhe ndërko po trashet kjo kafje, që t'ja jetim si për të bëjmë dhe shlakun. Dhe pasi kjo u bëdhe kafja, dhe më thënë kjo u piks pak, i jetim, pasi u bë, po ta më me thash, unë piks pak, i jetim këtë kafen të një si për, dhe do jetim shlakun. Dhe tani do për shlakun me hoplam, do jetë vetëm gjysmë në kësaj, se dhe që për zupa kemi, dhe dhe raf me raf, se ola gjysmë në dhe raf, gjësa të bëhet krem të papë si për. Kjo gjë është preferum ja ndit. E këshu do e vë të trijave, ja nda i këshu me lukë, dhe do e vë si për kështë. Shkoni? Se kam bë gjithë shpinë me t'i hapë derë në arus. Mishtë të pakja. Këto janë supat e mi janë. O, Andi, po prito, Andi, se nuk është ftohur. Psiva. Ngili shtrirë, si me qenë më barë. Shumë. O, Andi, si është të pinka dhe këtë djeli, këshu si romantik i shekë. Shumë. E kam e qëtë me, pa e s'ka ngrirë, shi është e qullët. Po, mirë e mirë është. Po mje kremse leve me shlak. Të kam të mos mbaj mjekër. Hajde pasha se të shtrova, hajde. Ja, ja kam vën njokin, ja kam vën zupën, gotën e ujtë, shalqinin, që mos më qoj më në buka, të gjitha ja kam vën aty. Ta provoj njokin. Përru që nuk tham të ule shetia të, tham të ule jandi. Nuk e bura për ty e të vëndin. Harua, sa ty nuk është vëndi jo, sa ty është vëndi im. Qita shurim është bërë njeri, sot kam... Për shëndetje. Për shëndetje. Ne sa po darin tani dhe nuk e di pëse po. Po unë jave shumë mirë. Po, është me shumë mirë. Njeri në normal. Edhe është lyjerë se... Po, se di si tha. Vi shumë mirë, tha, se më vjen turbë mund dalë dhe të liqeni me ty ashtu. Jo, nuk thash ashtu. Si shte? Tani do t'i kështë të shiesh. Po, do t'i kështë të shiesh. Tani se e lirë i bëmë burë, thonë, se me sa shofon. Si me ndonim. Hare tani, i që me kapin, në atë që të dalë. Po, nuk bëhet fjallë pajtë, dhe se unë lodo. Më mas ta, mas ta diskutë e dyra. Ja të marilit e të lagu për iqë të plakë. Ta presin marilit e të lagu dhe ta iqë të se, se. Ishte bërë shumë bukur. Lejohet? Po që jetë orbitën? Nuk isha të qanë ta që marrë letrat e lagura. Me, fshiu pak. Po ti të pak të mos t'ishe më vënuar që t'isha lyër, pëse s'te mos u lyëj? Po shdo, ja, do shë ato mundoje pak. A, përdore dhe dorën t'ilër, bravo. Përdore të dyja. Edhe ftyrën edhe pak buzën, hajde. Pa vejdu në t'a fshim. Gjitha më dakë. Edhe buzët. Make-up. Dhe ta kësha larë fiturë. Nuk të bënë njërë ta ishë është make-upin e letrat lagra. Ple jo atë buzët. Ti jenë 8 vjetë dhe bëgët, po. Kështë që le jo atë buzët. Nuk është njërë. Êshtë e rekomandush me njërë në 8 vjetë ta ishë është make-upin, shu si që për e qërë se tani. Po ta të regojnë. Fshile pak buzën e në mjaftë, hajtë të dejim se kemi shumë punësat.
Amande, për të gjithë të tala, sinqerisht e parë. Hajde, go, go. Unë bësha të letë, si për të në qenë. Ta një me të ikim të shofim në eshen, los Juventus Udinese. Për të ashe kishë se jam për të gëzis. Dhe ikim të shofim në eshen, atë edhe erë se në ka marë madhe për një qaj tjetë. Në nëse nuk ka pi fare qaj, vetëm atë të mëgjesi, do pi dhe qaj tjetë, sepse ta në ndarkët që u freskon, nuk e dje, keni vonë rejë që freskon të shëndarkë. Dhe tani jemi këtë liqeni, se do bujarë si qikës të rritje. E kam nevojshme. Po, s'ka bosë video fare se hongri më gjithë, në tonë pjo qaj me dy shëqerë më gjithë. Shë si fillim dhe e njësim aty, është pak më të më këshu, dhe bosh pompa. Po, në bu nuk ditë për pompa, më të regom më, këte ka më këshu. Harqë, shumë. Po, nuk ditë për pompa. Si nuk dhe, deti dhe. Nuk ditë për zotë, si bëhen. Bëj shumë. Si këshu? Shtrim? Si, po ku di unë të shtrim? A më dak, një shtrim është ta, ashtu si më dënove mu. Bravo. Uj, një! O, ndë nuk ditim! Dit. Nuk ditim! Dit, dit. E, u atë u bravo, për zdo, ndë nuk ditim bëj. Dit, dit, dit. Si s'ditim? Dit, dit. Ha, që së radhe ki po. Kek se nuk ditim. A, të mërë, a mërë, bëjnë e i tjetër, mos kërë barëku, ditë bëjnë. Mirë, hajde, mos kërë barëku. Po të bëjnë, pëjnë, pëjnë. I qatë të gjënë në barët, se të veshë, më vënë, se fillonë, ti ma e që këmë, tëmë? Sa, sa të copë? Dhe jetë. Qare? Dhe jetë. A, sa përcovët e. Si ndi është anë? Ndi e më ndiqë shumë mirë, shumë e lumë të. Pa, pra, ha. Ta se do thoshë në që të jetë. Me që jam e pa toalet. Qa, ta veshkë? Si me ndonë të, se edhe u djerësive pak e ka fërë kësë mos, fry nej, flat dhe të ftof. Kalli, pas këmë vapër të më mërë. Shumë. Vetëm këtë morë të? Vetëm, që që duhet që? Ti vetëm një themër me më ngjata. Hajde, hajde, se frujmë pa tani, se është jo, është frestu këllë i qenë. Ja këpë marim dhe kon koshka. Në filmo, vetëm një dhe marim, unë dhe hajde t'i beshëm. A ma ndi, hajde tani mu se këse gjërat. Do t'ja punë me një shumë të këtu. Ja, ko koshka. Unë sinqerisht me ndova se ti u tale që the një. I gëse nuk duajsh, unë duko koshka ta mam. Duko koshka në ti me. Ja, se. Se kësë me të anë njësë, se sot nuk ka gjokë. O, në ti përdua dhe una. A, mos më rëndë më në dorë. A, mos më rëndë njësë të katër është i sirë, zirë. Më mjetë dy. Ua, nëse më dhe. Më dhe, më dhe. Që ka dhe të mira. Apo kënaqëm. Do më se vite, po sonë e mirë, do bëshë zë qenë. Po sonë e mirë, do t'jabë një. E dhe ishë lundur. Gjëse po vepër me të qenë, nuk ka koshka. Po e një mërë e ti. Më të shumë e do më se ta qenë të pabindu e po ime ti dhe ti e dhe t'jor t'jitë. Shiko sa bukur të liqenit, gjithë ta njerëzit këtu. Janë ullur se po shikojmë për ndimin e djelë, që sa i bukur. Ja dhe amdi dhe kokoshkat e veta se më dha, më dha. Më dha të shi, të shi pa prapë vetë, të shi apë më të një të. Ikë atje, hajde. Qa t'i këndesh?
Vi si pul po? Ja, bëj që vrap. Vrap? Dera ti lakë mu? E të vi pra posht? Qo është atje të vish pul, dhe ke pejma, hadë. Për sa minuta? Për sa shmo minuta, shik hadë. Më që të më përshëndesh me një këngë romantike, më përshëndet. Po, vetëm një këngë, di. Këdi? Po, brit një sekund. Këtë këngë do të më? Prit sa ta gjej. Nuk t'ja është një këngë, me së tukë. Po, një nga ta që një gjithë ato budalishe që një gjithë anglishtë. Po, ato si di, më të majmë, më të gjej një shqipë. Unë e ti, bandarë. O, zot. O, razdilje, zot, ka profesorin. O, tak, një kongë për mu, një për profesorin. Razdilje, jyri frika, këtë në jyri mësimi që është. Në bankat e shkollës. O, tak, një kongë për mu. Po, për në bankat e shkollë e më njërë. Ja, më tako, jo, një kongë dashurie. Po, nuk di pra. Si së diti? O, andi me së të bukra, unë të të dua, të gjo. Ua, që që të punë, të gjo, ta një punë gjogarë. Më zë dalë atë lartë, andë që ka shtë të shërëm. O, andi ti. Më së këndo, më zë dalë. Dhe i zarë që e shoqeve këture. Ua, unë nuk kam zë farë, për prejtë dhe dhe këshëm. Unë të pash dhe në dashuri për tyra. Ua, nuk dhe si kajnë. Do i gjatë e lartë a këndoj, hajtë. Unë e di që a sfida është. E më bëhem gati emocionalisht. Tani është sfida që unë puna që 3-4 vjetë që nuk kam bo gjiro. Që tani do, jako e kam kalin tim, pelen time e kalin. Hajtë e sa ajtë 2 metra, 2 hapa do të mërë. Jako e kam pelen time, se të nga udhësh. Hajtë, nuk të udhë, jo, hajtë. Shqivi që të këma? Po nuk di, unë është më feshët. Ta që më rëndo, ua sa lopë, je u zotin, man. Ua sa shumë rëndo, a ty se përëndan shumë. Zbejt, zbejt. Je shumë pele lodhër. Nuk di, me ndoha se ti ishe pele një dhe bo shumë gjë shumë gjatë. Por përfëndimisht nuk është. Ua, më këputi veshkët. Ua zotin, ma sa shumë. Pam këto dritat këshu, gjithë ta njerës. Andi edhe që ndodhë, dimen e me këto të shofim. Qa këtu të tërë se zbanë? Po, dhe që nga në qëta të drita larta, shikojnë qa është. Sa e bukur që nga? Shikojnë sa shumë drita? Amë, andi, diçka duhet jetë. Po, pra po, sa këtë drita? Disa ka? Qika kine ma verore, po duket. Ua, shë sa bukur. Shko sa bukur. Po, kine ma verore qika, se e u shëkranë. Ua. Dhe si për fundim, po flasi për muzikës, është kinema verore. Dhe ne do vim nesër që këshu shikoni vlogun e të mërkurës. Gjiro të kaljandi! Më lartë ashtë të mërshka s'ka në të strejtë s'ka në... Ju nuk më shikoni, po që ka shumë qefë. Andi jam dopsuar? Nuk e dopsuar fare dhe duhet ishe tia që më marë më dhe jom ti. Tani më lësho se është atë pjeme se më rëzonë. Kraqa! Po vjen drejt fundit, që këshu për të tëra mundime që unë kam bërë, e meritoj një like, një comment, një subscribe, se Andi ma ka marrë shpirtin, se rëzisht. Më nxanë se po më dhe në beshka në gjitha e peshë që bajta si të marrë. Edhe, po vjen edhe i porosi speciale për rësën në qajti mund, se më ka bi farën, se më ka bi edhe një më gjesë. Kafe s'kam pitë. Po, në kam pitë, kam. Po shim kafe, sa? Kam një Red Bull në shpi që sa t'i fi këtë, po e ndërroj t'i këtë apinë. Edhe kjo do më thërë. A jo, po më banë gjallë ndërrimë që dojtë. Në përse kam tërturu shumë të ndajdo, se kam tërturu parë, shumë parë gjallë. Më shumë i mi këtë që me kërë fjallet që e këtë pasë. Që më që dojtë i të më qënë hëna? Së kam tërturu, ja. Ali po vjene qaj, ta pira edhe ta pira. Ta pira shi këtë frim pak të kujemi, ne?
a shumë freskë. Që të po I të njërë? Edhe kjo është. Ja, pra. Qëmë shumë mos pranoni në qëtë se jeni youtubers, ta. Apo doni me bëna I loj, mos pranoni me të partnerit, po gjithë ditë. Ne shkuj të marrë ka në shpirtin, këtë ka loj kolaj të vetën. Po, jo, kolaj jo, përse më që dole me kokë rozë. Qëse se keni pa video në që Andi të 24 orë, po? Po, alë linkun të poshtë që ta shikoni, se Andi e bëri pari. Po, edhe I gjoj, qëse kjo video shkon... Jo, më jo, nuk të bëhet e gjoj. Qëse kjo video shkon 20k, jersit unë do t'i bëj e flokë dhe një video tjetë. Jo, në të sinë vi më bërëmarë. Po, jo, më se nuk bëhet e... Nuk do shkoj kjo video 20k, nuk bëhet? Qëse që më 20k dhe... Da edhe në video një ersit, kjo se shku kjo video ersit që da edhe me mas 20k, 60k, atër ersit më do më bëjt që do lejgjohet do ersit, kjo flok, do një lusit do ersit, rollë, blur. Nuk më intereson, ti nuk do I lusht, po këtemi vjënde. Jo, në të lusht, unë pra ka për bëjt, sësa ka problem. Që që njërës, do dhe më qonit 20k. Në qo se kjo video që nuk të mandit, 24 orë po, shkon 20k, andit të më bëjmë ua flokët vjënde, po përsa po, se kjo mund shkoj për një vit. Ja, po të shkoja jo, të shkoja. Po një vit të shkoja jo, po për shakur... Shoqe, shoqet ton të atë shumë 20k video, në të shkoj live, maksimum. Edhe të shkoj 20k dhe në kërë këtë herë se të përnej piktur, të përnej gjotë bursh, të janë. Unë e musa e fare. Ja, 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 dhe edhe se nuk e shumë dhe fare. Më proshëto pak me, Përzirë. Të embërcoj unë me zemër, që do të? E, po nuk e të qa pash dhe qka se në vizit që kam, e? E, soli bosha, ndë nuk e piva unë. Shë qa pio, pio uj. Se ishe bëj. Jo pio uj. Më duke se ka fëtof këtë uvidin. Pse ke bëtë se fëtof, ba. Ja, po jo, ti eshe ke pi. Pa I kështë fëtof e vëtë laqe. E kështë fëtof I që. Ta një të lutën më uvidin para dhe super postino. Kjo është ujti, kjo është kamer, kjo është kamer, kjo është... O, zot... Kjo është kafja... Kjo është kafja, kafja njërës... Se kjo kam I kafer, kjo është shëftje pas armi kafer... Kjo është shëqerën apo jo? Normal që të shëqerë, së spjet për shëqerë, dy shëqerë... Po, zë spjet... Spjet për amë... Kjo është shumë të drejtë, Andi, po... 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 Do më po... Ta dregoj unë po së bëthash jo për një mujna nesër... Po, zhvodhë të dushe qërë, të nëmë të nga gjove kohën sa keme shenë. A veshe gjupin si që dojem? Përzije, edhe probo pak si ka dalë qaj. O, në disa shumë nëzët për të fëtoqë. Përzije, përzije. Sa për, ljena I pore po më marë. Nda se po ka lëkë. Përzije pak, përzije. Përzije pak? Përzije, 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 Të dalë atje parë atë më kapështë të mënë, të veshë të gjupin të përvojnë, dona një të tjene. Jo, s'ka që shumë, përvojnë. Jo me fryt, thash përvojnë, në thash fryt. O, ty, unë do t'i gjemë. Falë. Na, të shionë, ka më të kënaj shka jetë. Shumë, ja. Hajde, të zuar, me qajtë në zesë të mështë të gushtët. Të bofë mirë, thë. Dona një të tjene. Për që jo, maroja të duda, maroja dhe... As, rrida dy mëta dhe ikë për shpi. Se ti ke për shpi? Po ti zdo vish? Jo, kam ditën sot, dhe në 12, nuk vish shpi sot, kam këtë letaj. Tu dhe më vazhdo pi e matë. Pi këtë dhe ti ke shpi këtë? Po. Po se kush po qenë ke loja edhe më? Së shloj, është pa dhe pa diskutim. Pijeme se qa gjeti ty shumë në zetë të. Të pak dhe s'mo vesh I gjëboksin. Njëse... Po të lujës ty që jepi. Po se pitë do taj shpes, përse shumë zetë? 6 minuta kemi të registrejtë, që që për 6 minuta ne do t'i përshëndrejtë se to, da pishtë dhe t'i atë dhe t'njësështë dhe t'i përshpi. Tregosha dhe të... Po nga t'i në fiksimi e? Tregosha dhe të provojnë t'a dhe gjatë ditë, si ishtë, sa bukur ishtë.
And by over the time from dick get a jaw at it. Cheers, sir. Cheers, both of you. Sense it is tricky to go. Nu vezi nevoia. Deci de aici te vei bine, ce ai din zet? Tani... Tani që të bëjon? Tani ti e lirë, për pak, për pak. Ti si e lirë? Unë jam pra denon 12, kam dhe në order me i shpi, edhe dhe thush po. Dhe kjo ishte video që unë dhe Andi kishim pregatitur për ju besot. Shpresoj që ty këtë përqyër se Andit këtu mu, Andi këtu mu i ka shijuar në maksimum. Mua jo dhe ashë, nuk më ka përqyër e dhe ashë. Pretendoja që Andit kishte dorën më të letë, të kërkon të gjëra më tjeshta, pa nuk kalem pa kafe. Më latë vidja pa make-up. Nëjse kemi pa, dërsa edhe momenti dhe rizë do më të nekëm. Më ka stresuar, do gja dhe nëjse randi dhe prit një ditë shumë më bukur. Më kam shilë sot. Dhe nga bërë nëj like. Nëj komment, nëj subscribe, nëj saroni, nëj share, edhe te Facebook o s'ka gjë. Që të kemi mundësi që kjo video të vej 20k për qefin e Andi që të më bëj vlogët bjonde. Dhe do të ta një. Do t'a lyë pulla pulla. Apo do më bësha një video të më bësh make-upin? Jo, pulla pulla. Pulla pulla dhe make-up, qëpse i doni. Qoni 20 këve t'i. Qoni ju doni, mund të shkua një poshte komentet që a doni po vajti kjo video 20 këtë. Të më lyë mua flokët anë një pulla pulla bjonte, apo të më bëj make-upin. Jeni shumë mirë pulla dhe përshme. Dhe, shifemi në video në tjetër, patim!